që nga IDB-ja e Berlinit. Në një takim me gazetar dhe deputet të Komisionit të Ekonomisë, Ministri Financave Arben Ahmetaj tha se ekonomia është në një trend pozitiv, pavarësisht tendencës rëndëse të inflacionit. Duke marrë në analizë një për një të gjithë treguesit, Ahmetaj tha se importet dhe eksportet janë në rënje për shkak të krizës së tregjeve globale dhe jo për fajt të politikave të qeverisë. Ministri premtoi se këtë vit Shqipëria do të mbajë nivelin 3.4% të rritjes ekonomike, ndërsa tha se rënja e konsumit nuk ka si shkak paksimin e të ardhurave në xhepat e shqiptarëve, por rritjen e tendencës drejt kursimit. Për këtë ai bëri përgjegjëse mediat. Ne do ta kapim objektivin tonë të inflacionit në 1.9% e kemi me Fondin Monetar Ndërkombëtar, do të filloj rritja e inflacionit në nivele të pranueshme, po të vazhdonte gjatë do ishte e shëndetshme. Raporti i fundit i Bankës Botërore që ul parashikimin për rritjen ekonomike, anketa e dhomës gjermane të tregtisë, e cila kishte përkeqësuar 10 tregues të klimës së biznesit në Shqipëri, që nga taksat e larta deri te mënyra se si sillen tatimorët me ta, për ministrin e financave kishin shumë anë të mira. Do t'ju sjell tre slajde për të kuptuar se sa në qafi bini vendit kur flisni për investimet e huaja. Shihni shifrën 884 milion euro. Shiveni 2013-ën i ka mëshuar 120 milion nga privatizimi. Po këto gënjej opozita që i thotë që në 2013-ën kemi arritur rekord. Këto gënjej. Definicioni i investimeve të huaja direkte nuk e përfshin privatizimin. Arben Ahmetaj u bëri thirrje qytetarëve që të mos dëgjojnë programin politik të opozitës me taksën e 6-9% mbi pagat, pasi kjo do të ishte një vjedhje për xhepat e shtresës së mesme. Të dashur qytetar, me një lëvizje fiskale, opozita do t'ju marrë mbrapsht nga xhepat ato që Alianca për Shqipërinë Evropiane ju dha. Mbrapsht me një politikë fiskale. Kjo është shkatruese për ju. Pra, kur del dhe thot taksa e 6-9%, mos harroni që e ka me xhepat tuaj, qytetarët mesëm. Përmes një konference që zgjati afro 2 orë, ministri tha se investimet e huaja janë në rritje. Se qeveria ka shpenzuar më shumë para për punët publike se ajo e demokratëve dhe se vendi ynë është i dyti në rajon pas Malit të Zi për hapjen e bizneseve nga të huajt. Ahmetaj tha se është bërë shumë, por se ai ende nuk është i kënaqur. Ai e krahasoi situatën ekonomike që gjeti kabineti Rama me vitin 1997.